Përshëndetje miq, ky është Imazhi, emisioni pas ditës në Radio Televizionin e Kosovës. Në pjesën e parë sot do të flasim për Kataloninë, një prej vendeve më të njohura në botë dhe një prej arsyeve pse ky vend njeh në gjithë botën është klubi i futbollit Barcelona. Por sot nuk do të flasim për futboll, do të flasim për referendumin që ishte atje para pak ditësh dhe përgatitjet dhe paralajmërimet që po bëhen nga atje për shpalljen e pavarësisë së Katalonisë. A ka ngjashmëri Katalonia me Kosovën? Çfarë do të ndodhë nëse Katalonia do ta shpallë pavarësinë dhe cila është e drejta e saj kushtetuese që ta bëjë këtë? Ditëve të fundit ka pasur raportime se zyrtarët e Katalonisë kanë thënë se nëse shpallin pavarësinë, presin që Kosova ta njeh këtë. Në studio kam profesorin e të drejtës ndërkombëtare, zotin Afrim Hoti, profesor mirëserdhje. Mirëserdhje. I lidhur emocionalisht me Barcelonën shumë, por sot do të flasim edhe për lidhjet tuaja emocionale me Barcelonën, por edhe për atë çfarë po ndodh në aspektin e të drejtës ndërkombëtare. E para punës, profesor, a kishte të drejtë Katalonia që të organizoj referendum për shpallje të pavarësisë? Kur vendosa të vinë në studio, normalisht kisha pak dilema dhe ju tashmo e zbuluat sekretin e dilemave të mia që lidhet me lidhjen time subjektive me këtë rajon, me Kataloninë, po ndoshta edhe me Spanjën në përgjithësi, por në veçantë me Kataloninë, e cila ka pasur një historik shumë interesant, një rrugë shumë interesante dhe kërkesa e saj për të shpallë pavarësinë ose eventualisht që të ndahet nga Spanja, është kërkesë cila mund të shihet vizualisht nga çfarëdo vizite sa do të jesh qoftë në Barcelonë dhe në gjithë territorin katalan. Sa i përket çështjes së drejtës, mendoj që janë dy shpjegime, të cilat normalisht do të donin trajtim shumë më të gjatë, do të provoj të shpjegoj, respektivisht të vrojtoj pak ose të zbërthej pozicionin e Katalonisë në sistemin kushtetues të Spanjës, e cila sipas formulimit të tanishëm ose strukturës së tanishme kushtetuese nuk ka të drejtë as Katalonia dhe as një rajon tjetër në kuadër të Spanjës që të shpallë referendumin, sepse shpallja e referendumit mbetet si diskrecion ose autorizim të cilin e kanë vetëm autoritetet qendrore. Mbi këtë bazë mendoj se është po ashtu e rrugës të theksohet fakti që rregullimi kushtetues dhe juridik i Spanjës bazohet mbi ndarjen që kushtetuta vitin 1979 bën ndarjen e rajoneve në ato që njihet si rajone forales ose kategoria por forales, që në kuptim territorët që në kuptimin kushtetues kanë kompetenca dhe autorizime ose autonomi më të lartë, dhe rajonet të tjera që njihen në termin non-forales, që janë rajone si Navarra dhe disa të tjera, të cilat në kuptimin e autorizimeve janë shumë më të ulta. Por si njëra ashtu dhe tjetra, sipas kushtetutës dhe rregullimit kushtetues që ka Spanja sot, nuk kanë të drejtën të organizojnë referendume dhe të ndahen nga Spanja. Po, këto dy rajone, sigurisht që kanë përfaqësuesit e vetë edhe në Parlamentin Qendror të Spanjës edhe në qeveri. Po sigurisht, ato janë të përfaqësuara edhe në Parlamentin e Mbretërisë Spanjolle, po mbi të gjitha kompetencat dhe autorizimet e tyre ju ushtrojnë në kuadër të Parlamentit rajonal, siç thash pak më herët, me kushtetutën e vitit 1979 ridizajnohet pozicioni i Spanjës dhe këto rajone, në veçantë rajoni katalan, merr shkallë shumë të lartë të autonomisë, të cilën në fakt e kishte edhe para luftës së dytë botërore, edhe para luftës civile që kishte shkatruar Spanjën nga viti 1936 deri vitin 1939, një luftë e cila ishte zhvilluar në kuadër të atyre që ishin mbrojtës të Republikës së dytë spanjolle dhe djalltistëve të mbretit Franco, e cila fatkeqësisht, domethënë, përfundon me mposhtjen e republikanëve dhe fitimin e fitoren e mbretit Franco, i cili si rezultat ose si reakcion kundrejt mbrojtjes së republikanëve ose orientimit të katalanëve për të mbrojtur Republikën e dytë, kishte kryer krime, kishte keqtrajtuar dhe kishte maltretuar në mos të jashtëzakonshme duke u abroguar autonominë, duke mos u njohur asnjë kompetencë dhe asnjë autorizim rajonit katalan, dhe kjo vazhdon deri në vitin 1975, respektivisht kur kemi vdekjen e mbretit Franco, dhe disa vite më vonë, do të thënë saktësisht vitin 1979,
miratot kushtetutare spanjolle, e cila tashmo u njeh një grad ose një shkallë të autonomisë këtyre rajoneve, në veçanti katalanëve ose katalonisë, duke e bërë ndër rajonet më të avancuar në kuadër subjektivitetit të Spanjës. Po, këto autoritetet e Katalonisë, profesor, a kishin bërë paraprakisht ndonjë kërkesë te Madridi zyrtar që t'ju njihet e drejta për referendum, që t'i lejojnë të bëjnë gjëra të tilla sepse nuk dëshirojnë të jenë në ombrellën e shtetit Spanjës? Unë e thash, e nisa fjalën time ndoshta me percepcionin e përgjithshëm të jashtëm dhe të brendshëm për Kataloninë në raport me Madridin. Kam pasur rastin të jem disa herë në Barcelonë dhe është shumë e dukshme kërkesa katalane e cila nuk burën tash. Është kërkesë tash e sa kohë, madje edhe me mbishkrime të ndryshme, gjithandej në qytetin e Barcelonës, në Girona, në Zaragoza dhe të tjera, pothuajse në çdo vend ke të shprehur ose të shkruar parolla Independence for Catalonia, Free Catalonia të tjera, që përçën mesazhin tek publiku, vendet dhe i jashtëm, që Katalonia nuk është Spanjë, që kërkesa për të qenë subjekt më vete është kërkesë e kahmotshme dhe është vetëm çështje kohe se kur ajo do të ndodhë. Kjo është ndjenja për ata njerëz që shkojnë në Barcelonë, në Kataloni? Po. Kjo është përshtypja që fitohet aty? Pa asnjë dilemë, kjo është përshtypja që kur vizitoni pjesën, domethënë Kataloninë, Barcelonën dhe qytete të tjera, rajonin katalan në përgjithësi, pothuajse gjithandej takoni ndeshje dhe krijoni përshtypjen që diçka nuk është në rregull me këtë situacion. Që diçka nuk e kemi disa pamje që po shfaqen tash dhe janë pamje të përleshjeve dhe forcës së tepruar që u quajtë edhe dhunë përdorur nga policia e Spanjës ndaj atyre që dilnin për të votuar në referendumin e Katalonisë. Çfarë ju kujtojnë këto? Sepse këtu ishte debati më i madh. Kur e thatë që jeni lidhur shpirtërisht, e thatë me plot të drejtë. Për herë të parë Spanjën kam vizituar në vitin 2002. Dhe në Universitetin Autonoma di Barcelona më kujtohet sikur sot kur flisnim për luftën e Kosovës, Guerra la Kosova, dhe që fillimisht kishim disa rezerva me katalanët, ndërkohë që pas disa ditësh, kalimin e disa ditëve, fillun të hapeshin, fillun të bisedonin hapur, të pyetin për Kosovën, pastaj të na dërgonin në vende paksa, po e them si kuazi sekrete, duke na treguar fotografi të Che Guevarës e tjera që bartnin me vete ose reflektonin një shpirt revolucionar dhe thjesht nuk krijoa përshtypja sikur nuk jam në Barcelonë, por jam diku në lagje të Prishtinës, në Vranjevs ose në lagjen e muhaxherëve ku zhvilloheshin dhe aktivitetet kryesore të ilegales edhe të përpjekjeve të kosovarëve për pavarësi. Një gjë mendoj që ose lërni të theksoj dy çështje të cilat konsideroj se janë të rëndësishme. E para është orientimi dhe organizimi i protestave të cilat ndryshe çfarë jemi mësuar të shohim në rajonin e Ballkanit, në Kataloni janë krejtësisht të ndryshme. Është atmosferë krejtësisht demokratike, populli janë krejtësisht të hapur, të buzëqeshur, sepse dëshirojnë që të realizojnë referendumin dhe drejtën e tyre për shkputjen përmes proceseve demokratike. Ajo që ka qenë tërësisht e papranueshme, ka qenë edhe për mua, po edhe në njëjtën kohë patëm edhe reagimin nga Komisioni Evropian dhe aktorë të tjerë ndërkombëtar, është një forcë dhe një shfryrje e mlefit nga autoritetet e Madridit, të cilat mendoj do duhet saktësisht të bënin të kundërtën, sepse një mit lënduar kishte. Po pra, sepse të drejtat e njeriut duhet kemi parasysh asnjëherë nuk kanë mund të luftohen përmes forcës. Pra, nëse Katalonia shkon drejt pavarësisë, unë po them edhe një herë në kuptimin politik dhe në kuptimin juridik kanë pengesa, sepse nuk e kanë të drejtën e secesionit, të ndarjes, por në kuptimin faktik, nëse i ndjekim ngjarjet çfarë po zhvillohen dhe forcën që përdorin autoritetet qendrore, mendojnë që pashmangshëm e dërgojnë Kataloninë ka subjektivitetin. A mund të jetë hapi i parë ky drejt arritjes së qëllimit që e kanë katalunasit? Unë mendoj që po, sepse fundja fundit nuk ka asnjë forcë që mund të ndalë vullnetin e popullit për të përcaktuar vetë fatin e vetë, ose ato që ne themi vetëvendosje e jashtme. Megjithatë, rregullat e lojës tash për tash janë të përcaktuar në formën e tillë, në kushtetuese po dhe sipas së drejtës ndërkombëtare. Janë dy raste kur mund të krijohen shtetet, të paktën deri më tani, është procesi i dekolonizimit, kur shumë koloni që kanë qenë pjesë e kolonive të mëdha, për shembull gjithë Afrika, ta marrim vetëm si shembull, pas përfundimit të luftës së dytë botërore, Afrika kishte vetëm 2 shtete.
ndërkohë që sot ka 50 e kusur shtete ose 60 shtete të cilat kanë ardhur si rezultat i dekolonizimit ose shpalljes së pavarësisë nga kolonitë e tyre. Dhe ky proces ka përfunduar në vitin 1999 me rastin e Timorit Lindor si rasti i fundit që ka përmbyll ciklin e krijimit të shteteve në procesin e dekolonizimit. Rasti i dytë është krijimi i shteteve nga Shpërndarja Federata, Bashkimi Sovjetik, Çekoslovakia dhe ish Jugosllavia. Kjo farë trajektore ma që ishte tashmo e njohur dhe që mendoj që me rastin e Kosovës është mbyllur. Dhe rastet të tjera nuk ka me përjashtim kur kemi ujdi ose marrëveshje në mes të rajoneve të caktuara ose shteteve të caktuara që në mënyrë patësore dëshirojnë të bëjnë. Dhe në aspektin e drejtës ndërkombëtare në bazë të kësaj çfarë thoni ju profesor, Katalonia nuk plotëson asnjë nga këto kushte. Jo, fatkeqësisht Katalonia nuk ka të drejtën e secesionit, nuk ka të drejtën e ndarjes. Madje gjithmonë po them fatkeqësisht, sikur të pyet është dëshira dhe vullneti im, normalisht unë jam me popullin katalan dhe nuk e them fshehur as po them edhe publikisht, por në kuadër të rregullave të lojës që kemi aktualisht, Katalonia edhe në bazë të kushtetutës, po edhe në bazë të drejtës ndërkombëtare nuk e ka dhe nuk gëzon këtë drejtë. Mirë, atëherë të dalim te një çështje tjetër, me që e njeh shumë mirë Spanjën, në veçantë rajonin e Katalonisë. Çfarë i shtyn profesor ata që të kërkojnë të jenë pavarur nga Spanja? Së pari ne duhet e para punës, a ndin veten spanjoll ata? Jo. Ajo është pyetje shumë e qartë dhe që ka po ashtu një përgjigje shumë të qartë. Në kuadër të atyre parullave, që tash ose çfarë krijoni, cila përshtypje krijohet në vizitë në Barcelonë, është fakti që keni të bëni me një popull tjetër që ka një gjuhë tjetër. Madje edhe kam pas rastin të marr pjesë në konferenca të ndryshme ndërkombëtare, keni përkthim në gjuhën spanjolle. Do të thënë, nëse konferenca zhvillohet në gjuhën katalane, në të njëjtën kohë keni edhe përkthimin në një gjuhë tjetër që është gjuha spanjolle. Megjithatë, mendoj që kërkesat e katalanëve për pavarësi dhe për shkputje nga Spanja nuk janë kërkesat natyrës shkeljes drejtave të njerëzit ose të ndonjë konflikti siç kanë qenë rasti me Ballkanin. Kërkesat e tyre janë fund e krye ekonomike. Është fakti pa mohueshëm që Katalonia dhe disa republika të tjera në mes të cilëve edhe ajo që njihet si País de Basque ose rajoni i Baskëve, po në përgjithësi pjesa veriore e Spanjës, njihet si një pjesë industrializuar që është bartëse e proceseve ekonomike dhe zhvillimit ekonomik në përgjithësi, dhe kjo në veçantë në fund të viteve 70 dhe në fillim të viteve 80 që Spanja psoi një lloj ekspansioni të rritjes ekonomike. Katalanët nga kjo kohë nuk kanë qenë të kënaqur me ndarjen e produktit, me taksat e tyre, të cilat jo në masë të madhe, po tërësisht janë derdhur në arkën e Madridit, i cili më pastaj ka bërë dizajnimin ose ridizajnimin në kuptimin e investimit në rajone të tjera të Spanjës. Dikur, nëse flasim ndoshta para 10 vjet ose 15 vitesh, edhe pse ishte kërkesa evidente për të qenë rajoni pavarur ose shteti pavarur, megjithatë kemi pasur një dallueshmëri shumë të vogël, sepse ndoshta e teproj nëse flas me shifra, por si duket ajo ka qenë diku 60 me 40 në favor të pavarësisë, sepse një numër i madh i katalanëve ka qenë në favor të mbetjes në kuadër të sovranitetit spanjoll. Po megjithatë duke rrit shkallën e autorizimeve dhe të kompetencave të paktën në kuptimin e përdorimit të fondeve ose të aspekteve materiale. Në kuptimin e militarizimit ose të shkeljes drejtave të njerëzit, mendoj që rajoni është bajagi i avancuar për faktin që Katalonia ka policinë e vet, ka marrëveshje të demilitarizimit me Madridin, të arritur pas me kushtetutën e re, që në kupton që ushtria spanjolle nuk mund të hyjë në rajonin katalan, që i bie që ata kanë shkallë kogja të lartë, por problematika kryesore ka natyrë ekonomike. Po, duke pas kështu ushtrinë e vet, policinë e vet, një buxhet relativisht madh vetin, por që të mirat kryesore ekonomike menaxhohen nga Madridi, atëra mund ndodhë që Katalonia të merr një vendim për shpallje të pavarësisë edhe nëse do të ketë konsekwenca ushtarake në raport me Madridin. Unë mendoj, këtu po flasim për dy procese. Ma parasysh faktin që është shtet antar i NATO-s. Të paktën po flasim në kuptimin e formalizmit ose të asaj që ne themi strukturë, çfarë është loja ose pozicioni aktual. Megjithatë mendoj që tashmë, ose të paktën nga ajo që unë kuptoj, katalanët janë shumë të vendosur në këtë proces.
dhe unë nuk kam asnjë dilemë se ata shumë shpejt do të bëjnë edhe shpalljen e aktit formal, shpalljen e pavarësisë, e cila për mendimin tim do të hapë një proces tjetër, tash ato të një procesi që nuk do të përfundon me aktin e shpalljes, por me një proces të gjatë politik me pozicionet pro e kontra në kuptimin Madrid-Barcelonë, po dhe me involvimin e Komisionit Evropian për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje. Mendoj se nuk është çështje që përmbyllet tash, por mendoj se do të jetë proces që do të vazhdojë edhe në vitet e ardhshme. Po, dhe kemi deklarimet e fundit të zyrtarëve të Katalonisë, profesor, të cilët është raportuar se kanë thënë se në momentin kur të shpallin pavarësinë presin që Kosova ta njeh. Në fakt, a mund të japim një shpjegim real nëse ka ngjashmëri Katalonia dhe Kosova? Se përket akteve të shpalljes së pavarësisë, shkputjes nga shtetet tjera. Janë dy çështje, lejoni që së të ndalim tek çështja e dallimeve dhe pastaj tek çështja e njohjes. Pak më herët e përmenda mënyrën se si krijohet shteti, ose cilat janë rrethonat ose rrugët për të krijuar një shtet të ri aktualisht. Rasti i Kosovës ka qenë, ju e dini tashmë se sa herë po e përmendim këtë rastin sui generis, sepse e drejta ndërkombëtare nuk ka mujt me akomodu si rast as në variantin e parë në kuadër të kolonizimit, sepse Jugoslavia nuk ishte koloni, pas në rastin e shpërbërjes, sepse fatkeqësisht me ato opinionet e badinterit Kosovës nuk ju dha drejta që të kenë vetëvendosjen. Si modaliteti ndërmjet u promovua ky parimi sui generis, se ky rast është unikat, është i veçantë dhe nuk ka asnjë rast tjetër në botë që ka tiparet e Kosovës. Pse unikat? Sepse këto ditë vazhdimisht ka qenë qendër debatit edhe në Kosovë dhe jashtë Kosovës, pse Kosova e ndryshme nga Katalonia dhe rastet tjera. Mendoj që janë dy, respektivisht 3 argumentet të cilat e bojnë qartësisht të dallueshëm Kosovën. Elementi i parë është ndërprerja e vazhdimësisë së shtetit ekzistues, që në rastin e Kosovës është shumë në favor, në rastin e Katalonisë nuk është në favor të katalanëve, sepse Kosova ishte pjesë e federatës që nuk ekziston më, ishte pjesë e një shteti inekzistent, dhe situata do të ishte krejtësisht tjetër sikur Spanja sot të shpërbëheshte, që mendoj se as Komisioni Evropian dhe as kush tjetër nuk do të mund të thoshte katalanëve se ju nuk keni të drejtë. Por në rastin kur sot ruhet totaliteti i një Spanje shumë të fuqishme, anëtare të NATO-s, anëtare të Bashkimit Evropian, kërkesa për të shkëput ky rajon mendoj që has në rezistencë dhe nuk përkrahet. Në rastin e Kosovës, këtë argumente kemi pasur shumë në favorin tonë. Rasti ose dallimi i dytë është fakti që në Kosovë kemi pasur një luftë. Kemi pasur spastrim etnik, shkelje masive dhe dhunim të drejtave të njerëzit. Sigurisht politikanët dhe gazetarët përdorin shpesh edhe termin gjenocid. Unë nuk po guzoj të përdor si term të tillë, sepse nuk kemi një vendim gjykatës, por po presupozoj që në rrethana kur Kosova do të padiste Serbinë, sigurisht do të konfirmohet edhe ekzistenca e gjenocidit. Në të drejtën ndërkombëtare, nëse ju vrisni qytetarët ose shtetasit tuaj, në mënyrë automatike humbi të drejtën tuaj për të qeverisur ata. Me fjalë të tjera, ju nuk mund të thoni se ndëgjoj, dje u vrava dhe u shkela të gjitha të drejtat tuaja, nuk u njofta për njerëz, u deportova, bona spastrim etnik, kurse sot mos keni merak sepse unë kam ndryshuar, tashmë jam i mirë dhe do të qeveris juve. Kjo nuk ekziston sepse në mënyrë automatike keni humb të drejtën për të qeverisur. Ky nuk është rasti prapë me katalanët, të cilët kanë të drejta, kanë liritë e veta, domethënë thash më herët kanë marrëveshje demilitarizimit, policinë e vet, shkallë të lartë të autonomisë, pra një veçori thelbësore dalluese në mes të Kosovës dhe Katalonisë. Dhe argumenti i tretë, në mes sigurisht që ka edhe shumë argumente të tjera, argumenti i tretë është që në Kosovë patëm një administratë ndërkombëtare të vendosur nga Kombët e Bashkuara, edhe pse jo të përcaktuar me mandat kalimtar ose të përkohshëm, megjithatë ai ishte një fakt i pamohueshëm që në një mënyrë direkte ose indirekte konfirmon ekzistimin e rrethonave të reja. Në vendosja e misionit huaj në kuadër të këtyre kufive, qofshin ata administrativ apo shtetëror, konfirmon se ky rajon qenë ka i ndryshëm nga pjesa tjetër, gjasë po ashtu në rastin e Katalonisë nuk e kemi pasur. Mendoj që këto janë 3 argumentet kryesore të cilat e bojnë Kosovën të ndryshëm jo vetëm nga rasti katalan, por edhe nga Krimea, edhe nga Estonia, edhe nga shumë vende të tjera edhe probleme të tjera në botë. Profesor, është thënë shpesh, por mbase tash është faktu që Spanja pse nuk e ka njohur Kosovën ka pas pikërisht këtë çfarë po me Katalonisë. Sigurisht, kjo ka qenë e ditur, unë sot kam deklaruar edhe publikisht. Duke qenë se janë raste krejt të ndryshme, atëherë pse do duhej
vepron të kështu Spanja të mos tani të Kosovës? Sepse nuk kemi këtu nuk kemi definicione të përcaktuar në mënyrë qartë dhe të 100%. Ka shtete, madje ka dhe autor, ka dhe profesor të cilët mendojnë që janë krejtësisht rastet të njëjta. Spanjollët, domethënë dallueshmëria aty është shumë e vogël. Tashi është vërtet shumë e vështirë ndoshta për t'i bindur katalanët dhe për t'i bindur baskët që rasti i Kosovës është i ndryshëm nga rasti i katalanëve. Në mënyrë që të mos hapet kjo problematikë, sepse fundja fundit asnjë shtet nuk është interesuar që të hap probleme në kuadër të jurisdiksioneve të veta. Në mënyrë që të mos hapet kjo dilema, ata gjithmonë nuk kanë qenë asnjëherë kundër Kosovës. Unë kam pasur kontakte në 10 raste me shteta spanjoll, me profesor nga Spanja, të cilat absolut nuk kanë asgjë kundër Kosovës, por ideja ka qenë që ta mbajmë konfliktin larg në mënyrë që mos na hapen problemet tona. Megjithatë, unë mendoj që është fakt dhe kushdo që provon me interpretu në forma të tjera, duke i paralelizu këto probleme ose problematika, mendoj që është tendencioz dhe jo profesional. Mirë, profesor, po presupozojmë që Katalonia do të shpall aktin formal të pavarësisë dhe si do duhet vepronte Prishtina zyrtare, Kosova, ndaj një kërkese për njojë nga Katalonia? Si kur të më pyeste mu, unë do të thoja njëhe, sepse e dua Barcelonën dhe e dua Kataloninë. Po e them pak, po e them me shaka. Jo, mendoj që Prishtina duhet të ndjek rrugën e Bashkimit Evropian. Prishtina duhet i koordinoj veprimet e veta me Komisionin Evropian dhe çfarëdo që tjetë politika dhe qëndrimi i këtij komisioni do duhet të reflektohet në pozitën e Kosovës. Dhe nuk do duhet që a priori ose shpejt të merret një vendim për njëje? Jo, mendoj që do të ishte shumë e gabuar, sepse unë jam shumë i bindur që pozicioni i Komisionit Evropian do të jetë krejtësisht i balancuar, i koordinuar edhe me Spanjën. Madje jam shumë i bindur që do të jenë pjesë e negociatave dhe bisedime do të kenë edhe me katalanët. Mbase në këtë dritë ne mund të shoshisim ose mund të shohim se cilat janë interesat tona, nëse njohim Kataloninë ose eventualisht marrim edhe një njohje nga ky shtet i sapo lindur, por do të kemi kundër Spanjën dhe prapa Spanjës një numër jashtëzakonisht të madh të vendeve nga Amerika Latine, njohja e cilës i duhet shumë Kosovës. Profesor, të flasim për mundësinë që Spanja pas zhvillimeve të fundit, ato të ketë mundësi të ndryshojë qendrimin karshi Kosovës? Në qoftë se po themi, Katalonia më një vendi për shpallje pavarësisë dhe Kosova nuk pranon Kataloninë si shtet, do të mund të ndryshonte qendrim Spanjës që ta njihte Kosovën? Unë mendoj që tashmë nuk, të paktën nga Madridi zyrtar nuk do të vëhet asnjëherë në agjendë të bisedimeve as të reflektimit mbi statusin e Kosovës, sepse situata është jashtëzakonisht tensionuar dhe Madridi zyrtar është shumë i interesuar të gjejë zgjidhje, ashtu si është interesuar edhe Komisioni Evropian. Unë po dua të besoj në skenarin e parë që Madridi dhe Barcelona do të ulen dhe do të gjejnë një modalitet, qoftaj edhe për shkëputje, që mendoj se do të jetë pak i besueshëm për faktin që historia e re e Spanjës ka mbajtur në kuadër të përbërjes së vet Kataloninë, në radhë të parë dhe në radhë të dytë trendi i përgjithshëm edhe global dhe në veçantë në kuadër të Bashkimit Evropian nuk është që të krijohen shtete të reja. E para. E dyta është fakti që Katalonia nuk ka vetëm territorin e Spanjës, por pjesë të Katalonisë do të jenë edhe territorit të caktuar në kuadër të Francës. Pra ky me përfshirjen e Francës nuk do të jetë problem vetëm i spanjollëve, por do të bëhet problem evropian. Zgjidhja mendoj që do të bëhet në kuadër të dialogut, ndërkohë që fatkeqësisht unë jam pesimist në këtë pikë që pozicioni spanjoll jo vetëm që do të zbutet ose të relaksohet, por pres edhe matutje qëndrim rigoroz kundër pavarësisë Kosovës. Mirë, me që po flasim për Kataloninë, për Barcelonën konkretisht dhe Madridin, derbit i kanë pasur të përhershëm, profesor, dhe debat shumë i madh po bëhet për atë nëse Katalonia do shpall pavarësinë e saj, çfarë do të bëhet edhe me ekipin më të famshëm botë viteve të fundit. Për ju shikues të nderuar që se dini, profesori është një fans, po e them kështu në terma sportiv i çmendur i Barcelonës. Shumë e vërtet. Në këtë pikë jemi kundërshtar, apo bashkë. Megjithëse unë jam tifoz i klubit më të famshëm botë, më të trofeshëm botë.
ai nuk është Barcelona. Keni të drejtë, pas Barcelonës, më të trofeshmin e simpatizoni ju. Jo, para Barcelonës, profesor. Para Barcelonës, po flas për një ekip që i ka ngjyrat kuqezi dhe është AC Milan, është klubi më i trofeshëm në botë, profesor. Ai është, jo, nuk është klubi, është i dyti i trofeshëm, është vërtet i mirë, por jo sa Blaugrana. Jo sa Blaugrana. Unë ta them ndoshta në kuptimin edhe politik, po edhe sportiv. Kur kam vizituar për herë të parë, normalisht që ka qenë qëllimi edhe dëshira ime që ta vizitoj edhe Camp Nou. Ishte koha kur për Barcelonë luante Patrick Kluivert, Rivaldo dhe Overmars e disa futbollistë të tjerë. Gjëja parë që të bie në sy në stadionin e Barcelonës është kjo sintagmë ose proverba mesku në klub, ose ma shumë se sa një klub, dhe në biseda me katalanët ka marrë shpjegimin se mesku në klub nënkupton që Katalonia dhe stadiumi dhe Barcelona nuk ka vetëm klub, është ma shumë se sa klub. Sepse kur hyni aty shihni art, vetë Koloseumi i stadiumit Camp Nou, të ndjell frikë në kuptimin e pyetjes vetvetes, a është e mundur që dora e njeriut dhe arkitektura e njeriut të ndërton gjithë këtë stadium. Aty ka politik, sepse gjithmonë e dini ju El Clasico dhe rivalitetin Castiliano-Katalan. Aty ka art, ajo bukuri tjetër. Aty ka sport, do të thënë çdo gjë gërshetohet në atë stadium. Unë jam i lidhur shpirtërisht me katalanët edhe me Spanjën përgjithësi, po them në veçanti me katalanët. Po do t'i binte ritingu Barcelonës nëse Katalonia do të shpallte pavarësinë? Shumë do t'i binte, do të uleshin të ardhurat e klubit, do t'i binte ritingu edhe Madridit, edhe Real Madridit, edhe ekipeve të tjera të Spanjës. Sepse ndryshe nga këto liga tjera, tash nëse dalim në rrafshin sportiv, mendoj që La Liga është e pozicionuar ose orientuar në këtë rivalitetin në mes të Barçës dhe Madridit. Prandaj vërtet do të ishte humbje edhe për La Liga, edhe për Madridin, edhe për Barcelonën. Nuk besoj që do të janë vërtet realiste këto shkrimet e fundit që Barcelona të luaj në Bundesliga ose në Premier League ose të ngjashme. Në variantin më të lehtë mendoj që do të mund të luajnë me spanjollët, me francezët. Me francezët. Kemi deklarata edhe të lojtarëve të Barcelonës, si kemi parë kanë qenë zyrtare deklarata mbrojtës si Gerard Piqué, por sot e kemi edhe të Andrés Iniestas, i cili thotë se nuk do të përfshihet me këto çështje, por është mirë që njerëzit të vendosin në bazë të asaj çfarë ndjejnë. Sakt, unë thash më herët që në kuptimin e rrugës se çfarë duhet të ndiqet, mendoj pas i dilemë që faktet dhe argumentet janë kundër katalanëve. Megjithatë me një vullnet të mirë në kuptimin e promovimit të atyre vlerave që për kohë të gjatë janë bërë nga spanjollët, historikisht nga gotët e vizigotët e Burbunit të kushdo historia atyre. Atëherë mendoj që ata duhet të reflektojnë dhe të japin mundësinë njerëzve që votojnë, dhe kjo mundësi do duhet të shpërfaqet përmes një procesi negociator, përmes një procesi bisedimësh, duke ju dhënë mundësinë. Dëgjoj, nuk është krejt e sigurt, mbase mund të përballim edhe me dilemat të rastit të Skocisë. Sepse struktura ose përzierja e popullatës në Kataloni është shumë e theksuar. Nuk e di nëse ura një pamje në sy, një djalosh që mbante një pankart ose një parol që thoshte unë jam kundër pavarësisë, por jam kundër dhunës dhe nuk mund të qëndroj në shtëpi për shkak të dhunës që policia po bën ndaj kundrejt njerëzve të mi. Unë po e them edhe një herë, njerëzit duhet të vendosin, nuk duhet të përdoret dhunë e tillë për ata që shkojnë të votojnë, le të lihen të lirë, mbase edhe shumica mund të jetë në favor të qëndrimit në jurisdiksionin spanjoll. Kur flasim në terma sportiv, në qoftë se Katalonia do të shpallte sot nesër pavarësi, dhe në qoftë se do të bëheshin largimet nga kombëtarja e Spanjës atyre lojtarëve që kanë thënë, Shqipëria nuk do ta kishte keq këtë ditë. Do të ishte lajm shumë i mirë në veçanti nëse marrim të paktën një barazim nga këto dy mega ndeshje që kemi nesër dhe me datën 9. Unë besoj shumë pak në këtë teori, por paktën Piqué, Iniesta e të tjerë, Busquets, Jordi Alba, dhe mendoj se gjysma e ekipit spanjoll është nga Katalonia, por të paktën nuk besoj që do të jetë ky skenar.
Do t'isha shumë i lumtur normalisht, sepse do t'a shinim Shqipërinë botërore, një surprizë tjetër e radhës. Po, me që të ta përfundojmë emisionin, me që e vazhdojmë me futboll, nuk është se keni punë fort mirë si klub këtë sezon. Tashi nuk e di se çka konstatoni ose çka dëshironi me thënë të thoni me mirë. S'është Barcelona, a di çfarë do të thënë? S'është Barcelona e 2-3 sezonave të kaluara. Barcelona e këtij sezoni është kjo Barcelona që i ka bërë 7 ndeshje, ka 7 fitore. Ka shënuar 22 gola, ka pranuar vetëm 2. Çka tjetër? Se di, a ka një tifoz, po e thëmë prapë më të shmendur se sa ju me Kosovë për Barcelona. Profesor, ishte kënaqësi që ju kisha mysafir sot. Faleminderit shumë për ftesën. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit. Biseduam me profesorin e drejtës ndërkombëtare, Afrim Hoti, për zhvillimet në Kataloni. Biseduam edhe për aspektin politik, kushtetutar, por edhe sportiv. Nëse ka ndonjë ngjashmëri mes Katalonisë dhe Kosovës, dhe profesori heqi gjitha dilemat se nuk ka asnjë ngjashmëri. Do të ketë marketing pas marketingut në pjesën e dytë të Imazhit, me ju do të jetë kolegja Aida Gashi. Qëndroni me ne.